Pak ditë nga incidenti shënuar në restorantin Panorama në Porto Palermo, ku një grup turistësh spanjoll përjetua një eksperiencë të hidhur. Dëshmia që vjen nga një tjetër turist spanjoll mik i tyre, jep një panoramë të plotë të ndodhisë që mori për masa të mëdha. Ai rrëfen se turistët spanjoll pritën gjatë për porosinë dhe se ata nuk e konsumuan ushqimin, duke u larguar prej andej të pakënaqur. Por teksa dënon dhunën, a i thot si incidenti nuk portretizon as pak shqiptarët dhe Shqipërinë. I am also from Spain and... Unë jam gjithashtu nga Spanja, kam vizituar shumë qytete të Shqipërisë. Kam qenë ato ditë në restoran kur miqtë e mi ishin aty. Ata pritën gjatë dhe nuk e konsumuan ushqimin. Mendoj vetëm që ishin në vendin e gabuar dhe nuk patën fat. Njerëz të këqij ka gjithandej, por njerëzit nuk duhet të kenë frikë të vizitojnë Shqipërinë. Turisti spanjoll flet edhe për eksperiencat që ka patur gjatë vizitës në vende të ndryshme të Shqipërisë, teksa deklaron se do t'u rekomandojë edhe turistëve të tjerë të vizitojnë vendin tonë. Kam qenë në Tepelen dhe Gjirokastër, më ka pëlqyer shumë shërbimi dhe njerëzit janë të mrekullueshëm. Sigurisht që do ta vizitoj sërish Shqipërinë, pasi dua të zbuloj bukurinë e gjithçkaje këtu. Do rekomandoj Shqipërinë kur të kthehem në vendin tim. Sa kaq restoranti Panorama Mihal Kukdhimës vijon të jetë i bllokuar dhe i rrethuar nga forcat policore, ndërsa për pronarin gjykata ka vendosur burg pa afat.